Një ngjarje pasdakon ndodhi pas ditën e dhënshme në shtëpinë e Big Brother Vip Albania. Pas një kurri që Ariola thuri për Ilnisën dhe Meritonin, i gatoi gjithashtu një hallë vdekje për çiftin. Reagimet kanë qenë të shumta si prej banorëve të shtëpisë por edhe jashtë saj. Sa ka qenë një intervistë të dhënë së fundmi ka reaguar dhe motra Ariolës, e cila nuk e kupton sepse njerëzit kanë reaguar kaq qartë ndaj Ariolës dhe sipas sa Ilnisa e ka hiperbolizuar situatën. Nuk e kuptoi sepse kanë reaguar kaq qartë për kush brenda kuadrit të lojës, nuk janë brenda Ilnisës, por mendoj që Ilnisa e ka bërë më të madhe siç duhej. Pasi Ariola në premtime dhënshme ja përgatiti Meritonit dhe Ilnisën hallën e vdekjes, çifti kanë shpërthyer keq ndaj banorëve. Moderatori i tha që është munduar gjithmonë ta mbrojë atë, teksa gazetaria thumbë keq atë, duke i thënë që është trup që një fytyrë e saj të dalë në ekran. Aty të erdhi natë, sepse të dalë nga parashikimet dhe më erdhi në fytyrë, nëse çova që të bërtas, ju doni të më nxjerrni nga vetja, u shpreh Ariola. Megjithëse sipas Meritonit ajo ka dalë me kohë nga vetja, duke kujtuar debatin me Fatjon Kuqarin. Nga ana tjetër, vëllai Ilnisës ka reaguar pas veprimit të Ariolës në motrës së tij ditën e dhënshme, teksa Ariola i përmendi vdekjen dhe gatoi hallën. Vëllai gazetares bashkë me vajzën e Ilnisës kanë rënë tort për shëndetin dhe jetën e saj. Kështu u shprehur Kevina Golli në një foto të postuar në Instagram me Anaisin për një tort sot, për shëndet e jetë për të ëmën e saj dhe motrën time, shkruante ai.